Rreth 30% e punojësve të bashkisë Lezhë do të largohen nga puna duke nisur nga janari vitit që vjen. Struktura e përgatitur nga drejtuesit e rinj të bashkisë dhe që u miratua nga Këshilli Bashkiak parashikon reduktim të ndjeshëm të numrit të punojësve. Kryebashkiaku i Lezhës Pierre Indreu thotë se administrata aktuale është jo eficiente dhe tejfryrë në organik dhe sipas tij kjo është një kosto e lartë për taksa paguesit. Ne nuk mund ta lejojmë, por që është mbi gjitha një kosto për gjithë taksa paguesit. Lezhian. Pra ka një shkurje fondësh drejt të rrogave dhe drejt shpenzime operative në dëm të investimeve. Ta vetëm 4% e bugjetit bashkisë është përdorur për investime dhe gjithë tjerët shumica kanë shkuar për rroga dhe Në të njëjtën linjë ishte edhe kryetari i grupit këshilltarëve socialistë Eduard Ndreca, sipas të cilit kjo tregon se Bashkia e Re nuk do të jetë vend punësimi për militantët. Bashkia e Re nuk është një bashki që militantësh, nuk po bëhet një bashki militantësh, por bëhet një bashki në shërbim të qytetarëve, pa një godim shërbimi ashtu siç e kemi theksuar vazhdimisht. Me strukturën e re, Bashkia Lezhë do të ketë 430 punonjës nga 609 që ka aktualisht, ndërsa kryetari Ndreu thotë se largimet dhe punësimet do të bëhen vetëm mbi bazë të ligjit.